Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit të 7, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët e televizionit të 7 e po ashtu edhe me lidhje direkte dhe me mysafir. Në studio pas pak do kemi një lidhje direkte me gazetaren nga Shkodra Teodor Gjerga, pra gazetar në Euronews Albania. Me të do të flasim për tragjedinë që ka ndodhur në qytetin e Shkodrës, ku një nën bashkë me tre fëmijë të saj është hedhur në lumin Buna, paraprakisht janë gjetur trupat e pajete tre fëmijëve, kurse sa është gjetur edhe nëna e tyre sigurisht pajet. Pas pak do kemi lidhje direkte me Teodorin për të kuptuar për shkak se ai i cili akuzohet dhe dyshohet që ka dërguar drejt vetvrasjes këtë nën dhe tre fëmijët e saj është pikërisht bashorti i saj i cili është arrestuar. Ndërkohë një lidhje tjetër direkte do kemi me Maqedoninë e Veriut për shkak se nesër atje do të bëhen zgjedhjet parlamentare e po ashtu edhe presidenciale. Dhe për të kuptuar më shumë rreth këtij procesi, do të takojmë një lidhje direkte me kolegun tim atje gazetarin Abedin Ismaili. Kurse në pjesën e tretë të emisionit frontal do të flasim për procesin e regjistrimit të popullsisë. Deri sot janë regjistruar 1.200.000 qytetarë të Republikës së Kosovës. Për të kuptuar më shumë rreth këtij procesi, do të flasim me Avni Kastratin, drejtor ekzekutiv në ASK. Por do të kemi shumë informacione tjera para së gjithash titujt kryesor. Duket për herë të dytë një 23-vjeçar nga Ferizaj, nëna akuzon ish të dashurin e tij, thotë se i sjellte vazhdimisht probleme. Escobar dhe Leçak përfundojnë angazhimin si ndërmjetësues të dialogut Kosovë-Serbi, nga pushteti e mirëpresin largimin e tyre. Brenda 5 javësh në Kosovë procesi regjistrimit të popullsisë janë nënshtruar mbi 1.200.000 qytetarë. Mblidhen zëvendës ministrat jashtëm në Strasbourg pritet të vendoset nëse votimin për antarësimin e Kosovës në Kijev ndodh me 17 maj. Këta në titujt kryesor, por ne kemi shumë informacione në kuadër të kësaj magazini informative, të cilën po e nisim pra me dy emisarët, Escobar dhe Lajçak, të cilët të tashetutje nuk do t'jenë në pozicionet që kanë pasur në raport me dialogun në Kosovë-Sërbi, mirë po largimi i tyre është mirë pritur nga pozita kosovare. Kjo fotografi mund t'jetë e fundin e postet që Bartin. Dy emisarët shumë shpejt do të ngarkohen me detyrat e reja larg Ballkanit Perëndimor. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, është nominuar për ambasador të BE-s në Zvicër, ndërsa zëvendim sekretar amerikan Gabriel Escobar ende nuk dihet për publikun se me çfarë detyre do të ngarkohet. Megjithatë, nga partia në pushtet thonë se është i mirëpritur kushdo që ngarkohet në postin që li Escobari. Na bil presim kët to që vje për departamentet shtetit apo për shtetit dhe bashkurat Amerikës, për shkak se jemi me që alatë, s'ki me alatë më të mirë. Soj për këtë BE-s, unë mendoj se dhe vetë Amerika thotë që kjo proces i ndërmjësuar nga BE-ja me mbështetjen e shtetit dhe bashkurat Amerikës. Deputeti vetëvendosjes me i lumë të shprejt për largimin e Slovakut Miroslav Lajçak nga posti ndërmjësuesit evropian. Zoti Lajçak e ka përfundu proces mandatin e tij, po mendoj që ka qenë i dështuar dorën zemër, meqense ai ka dalë shtirë që koni marveshje, por nuk ka arrit me zbatu ata, për më tepër njëra nga polët që është Serbia në këtë rast, i ka shkruar dhe letër, i ka thonë që për që të marveshjen që pëthullë të që kemi marveshje, nuk e zbatojmë. Preqmëri pëthuaj se të njëjta kanë edhe nga opozita. Pres që të ketë konsistencë dhe në rast të ndrimit të emisuarve dhe nga deklarata që kemi po, nuk bëhet fjallë për individ, unë pres që të jetë konsistencë e Departamentit Amerikan të shtetit, duke vënd të eksim birëncin e procesit dhe dialogut Kosovë-Sërbi, dhe naturisht duke mbështetur Kosovën në marveshjen finale. Por a mund të ndikoj prej ardhja emisuarve në ruajtjen e balancin e dialogën Kosovë-Sërbi? Që çështja e emisuarve më tepër duhet lidhet me komponentën e rëndësisë se çfarë ata përfaqësojnë, se sa nëse ata vinë për një shteti të përveçëm, sepse ata përfaqësojnë Bashkimin Evropian, këtë rast emisuari evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për emisuarin e amerikan. Prandaj unë gjithsesi besoj që të dy emisuarët do të përfaqësojnë vlerat e shteteve prej nga vijnë. Gjatë angazhimit të dy emisarëve, arritet të bindin palet që t'i pranojnë marveshjen e orit dhe aneksin e orit, të cilat edhe sot asaj dite nuk janë zbatuar.
Kurse sot në Strasburg pritën të mblidhen zëvendësministrat e jashtëm të vendeve antare të Këshillit të Evropës. Sipas njoftimit në faqen e Këshillit të Evropës, zëvendësministrat do të përgatisin agjendën për takimin e Komitetit të Ministrave që mbahet me 16 dhe 17 maj poshtë në Strasburg. Për takimin ka shkruajtur një ditë më parë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti pas takimit që kishte me ambasadorët e vendeve të Kuindit. Përpara takimit të së martës të Këshillit të Evropës mbi agjendën e Komitetit të Ministrave, kanë takuar ambasadorët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, kur i kujtova që jurist të shquar drejtuesja Dora Bakojanes dhe Asamblea Parlamentare e KIS kanë konstatuar se Kosova përmbush kriteret për antarësim, ka shkruar ndër të tjera Albin Kurti. Kurse sot në një ngjarje ku ka marrur pjesë, Albin Kurti nuk ka folur për mbledhjen e zëvendësministrave të jashtme të vendeve anëtare të KIS. Kurti në këtë rast ka folur për biznese dhe u ka bërë thirrje atyre që të vazhdojnë bashkëpunimin me qeverinë e Kosovës. Vënesa tashmë është e zakonshme për të. Por asgjë s'fillon pa kryeministrin Albin Kurti në takimin e Këshillit Kombëtar për Ekonomi dhe Investime. Para të pranishmëve, kjo zëtua për ndihmë qeveritare. U bëj thirrje bizneseve tona më konkurruese, shoqatave të biznesit dhe projekteve të financuara nga donatorët që të vazhdojnë e forcojnë edhe më tej bashkëpunimin me qeverinë e Republikës Kosovës. Së bashku ne mund zhvillojmë plane strategjike dhe operacionale që rrisin investimet e huaja direkte, eksportet dhe nxisin zhvillimin efektiv të biznesit. Shefi i qeverisë që njëkohësisht kryeson me Këshillin tha se janë identifikuar 6 miliardë euro investime në infrastrukturë të re dhe për ta përmirësuar atë aktualen. Ndërkaq zëvendësi i tij në ekzekutiv Besnik Bislimi trajtoi planin e rritjes të BE-s për Ballkanin Perëndimor, synimet e objektivat e tij. Kosova merr diku një gjashtën e ose ka mundësi të përfitojë një gjashtën e këtyre fondeve apo 945 milion euro. Arsyeja se si funksionon plani i rritjes është që Kosova, apo dhe vendet tjera të bashkimit evropian, bashkë me komisionin, vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, bashkë me komisionin, dakordohen për një listë të reformave, e pastaj për implementimin e suksesshëm të tyre, alokohen mjete financiare. E projektet në kuadër të energjisë u paraqitën nga Ministria e Ekonomisë, Artane Rizvanolli. Në fund të vitit të kaluar kemi hapur skemën për subvencionim të pajisjeve eficiente për ngrohje për biznese. Kemi pasur dikon mbi 100 aplikime dhe dikon rreth 30% prej tyre të përfituesve kanë qenë pronare biznese të grave. Diskutimi mes të pranishmeve më pas u mbyll për media. Kurse Këshilli Evropian ka njoftuar se sot i ka dhënë dritën e gjelbërt finale projektit miliardësh për lehtësi të reformave për rritjen për Ballkanin Perëndimor, si një instrument i ri për të mbështetur reformat e lidhura me Bashkimin Evropian dhe rritjen ekonomike në rajon. Ky plan do të mbulojë periudhën prej vitit 2024 deri në 2027 dhe pritet të ofrojë nga 2 deri në 4 miliard euro kredi për 6 vendet partnere të Ballkanit Perëndimor të BE-s në vitet e ardhshme. Këshilli ka bërë të ditur se para kushtet të përgjithshme për mbështetjen e BE-s në kuadër të instrumentit të përfshirjes që partnerët të vazhdojnë të mbështesin dhe respektojnë mekanizmat efektiv demokratik, duke përfshirë një sistem parlamentar shumë partijak, zgjedhje të lira dhe të ndershme, media pluraliste, një gjyqësor të pavarur dhe sundim të ligjit dhe të garantojnë respektimin e të drejtave të njeriut duke përfshirë të drejtat e personave që u përkasin pakicave. Ndërkohë për Kosovën dhe Serbinë ka edhe para kushte tjera ku përfshihet progresi në dialog dhe zbatimi i marrëveshjeve të arritura në procesin e negociatave, përfshirë edhe marrëveshjet e kaluara. E Ministria e Punëve të Brendshme ka bërë sot të ditur mundësinë që serbët të mund të konvertojnë patent shoferët, pra nga ato që kanë pasur deri tash në dokumentat e Kosovës, mirë po me këtë konvertim serbët kanë ironizuar. Si në tërë Kosovën edhe këtu në Graçanicë, qytetarët serbë vozisin automjete me patent shoferi legal, por prej të enjtës kjo praktikë do të ndryshojë.
Kjo pasi Ministria Punëve të Brendshme e Kosovës këtë të martën nxori vendimin që mundson kalimin e këtij dokumenti nga e Serbisë në Republikën e Kosovës. Kalimin e patent shofer të RKS-s mundson regjistrimin e lehtë dhe praktik të automjeteve. Nuk kërkon përsëritje të dhënies e provimit për fitim të patent shoferit, por vetëm aplikim të cilin çdo qytetar duhet ta dorëzojë në qendrën për pajisje me dokumente. Vendimi hyn në fuqi me datën 9 maj dhe është valid deri me datën 9 gusht 2024. Përkundër kësaj, qytetarët serb në Gračanicë nuk kishin njohuri për këtë vendim. Nuk jam në dieni për këtë vendim. Të tjerë ironizonin me këtë temë. Është temë rëndësishme kjo, nuk mund të deklarohen pa hequr mjekrën. Sipas njohësit të marrëdhënieve ndërkombëtare, Fidan Ukaj, ky rregull nuk do të çojë shumë bujë, sikur ato paraprake. Jo, nuk besoj për arsye se tani më ka ndodhur ndrimi i targave, kemi një akordim të mahershëm, po ashtu një zbatim të kësaj marrëveshjes, së pikës marrëveshjes, megjithatë është një lehtësim për qytetarët serb. Sepse sigurisht se ka shumë qytetarë serbë që i kanë pas nga kaluara patent shofer. Ai ngrit edhe një tjetër shqetësim. Shumë më e mirë do të ishte një lehtësim, qoftë financiar, në pajisjen me patent shofer të Kosovës, e po ashtu një ritestim i këtyre qytetarëve, për arsye se dyshoj se këto dokumenta ose testimet e mundshme që janë bërë, qoftë vizitje, qoftë në test në shkrim që është rregull për me marrë një patent shofer, mund të jenë kredibil. Për aplikim, qytetarët serb duhet ta dorëzojnë patent shoferin në qendrën për pajisje me dokumente. Nga Prishtina shkojmë në Tiranë dhe flasim për një protestë që e ka organizuar opozita në Tiranë, ku kanë hedhur madje edhe koktej molotovi në objektin e bashkisë së Tiranës, duke kërkuar edhe shkarkimin e prefektit të Tiranës. Spretën shumë e si umblodhën me mjetë shpërthyese goditën objektin. Opozit e qytetar umblodhën këtë të martë para bashkisë të Tiranës për të rëzuar nga posti atë të cilin e udhëheq kryeqytetin shqiptar. Për Erjon Velijajn, protestuesit patën fjalë shumë. 132 milionë euro do t'i paguajmë beketit për kapricot Erjon Velijajn, të ti hajduti ordiner. Por më shumë se fjalë, pak nacit ndaj tij po i shfaqnin përmes veprimeve. Forcat policore ishin të shumta, të cilat vendosën kordonin e sigurisë me kohë. Por jo aq gjatë do të qëndronte të njëjtë, pasi qytetarët me forcë po tentonin ta thyenin atë. Skaloi shumë e si duket nga situata e krijuar, një efektiv policor kishte humbur ndjenjat. Ndim për të erdhen të japin me njëherë edhe mantelbardhët e më pas edhe transferuan për trajtim të mëtejshëm. Protesta e ftuar për hir të gjashtë nga Alianca për mbrojtje në teatrit, mbështetur nga Partia Demokratike e Rithemelimit, si dhe aleatët e tjerë në opozit, përfundoi pas më shumë se 2 orësh, pa ndonjë incident tjetër. Në të njëjtën kohë sa u mbajt protesta, një takim i rëndësishëm po zhvillohej tek kryeministri shqiptar Edi Rama. Në raport me korrupsionin, unë as nuk kam qenë ndonjëherë mbulesa, as nuk jam mburoja asnjërit nga cilët kam punuar dje apo punoj sot. E kundërta ka qenë dhe mbetet rregullisht e vërtetë. Protestuesit paralajmëruan se të martën e 14 majit do të mblidhen sërish para bashkisë së Tiranës në orën 11. Mbesim ende në Shqipëri dhe flasim për një tragjedi të rëndë që ka ndodhur në qytetin e Shkodrës. Është gjetur edhe trupi i Alma Arrazit, nënës së 3 fëmijëve, të cilët u hodhën në lumin Buna të dielën e 5 majit. Kërkimet tashmë kanë përfunduar, gjatë ditës së martë është gjetur edhe trupi i fëmijës së mitur, pra 3-vjeçares, ndërkohë që gjatë 2 ditëve të fundit janë gjetur trupat e pajet të vajzës të kësaj familje. Ngjarja në Shkodër që ka sjellë mbytjen e nënës me 3 fëmijët e saj dyshohet se ka pasur si shkak dhunën që babai ushtronte mbi familjen e tij. Gjykata ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për 31-vjeçarin Ergys Arrazi, për dhunë ndaj bashkëshortës dhe 3 fëmijëve, se dhe për shkaktimin e vetvrasjes së tyre si pasojë e dhunës.
Për të kuptuar edhe më shumë rreth kësaj ngjarje, tash do kemi një lidhje direkte me kolegun tim, gazetar në Euronews Albania, Theodor Gjerga. Theodor, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që jepni pjesë emisionit Frontal. Është një ngjarje e rëndë që ka goditur ju vetëm Shqipërinë, mirë po edhe Kosovën, mbytja ose vetvrasja e nënës dhe tre fëmijëve. Tashmë sot gjatë ditës është gjetur edhe trupi i nënës. Cilat janë zhvillimet tjera që po ndodhin sa i përket edhe bashkëshortit i cili tashmë është i akuzuar kryesor për nxitje drejt vetvrasjes? Mirë, ta cilësoj këtë ngjarje, në fakt ngjarjen më të rëndë, të cilën më ka qelluar që të raportojnë ndër vite. Pasi le të themi është hera parë që përballem me një rast kur nëna detyrohet që për shkak të dhunës psikologjike të paktën sipas pretendimeve të arrijë deri në atak të vetëmimit të saj, por dhe të tre fëmijëve të mitur, më i malli në moshën 9 vjeç, ndërsa më i vogli në moshën 2 vjeç. Ditën e sotme në fakt prej ditës qyteti Shkodrës, por dhe gjithë Shqipëria ka përjetuar një situatë të rëndë ku shumë institucione kanë vendosur në pikpyetje ekzistencën e tyre duke u përballur me një situatë e cila ka bërë shumë persona të mendojnë thellë për të menduar për vlerat e familjes, por dhe për të menduar shumë gjëra, shumë çka të cilën ato kanë dhe të cilën gëzojnë sot. Duhet të them pak që ditën e sotme vetëm pas ditë u bë mundur që Shkoda të gjej paksa qetësi kur bë gjetja e trupit fundit të Alma Arazit, duke mbyllur kështu një sag prej 3 ditësh kërkime në rrjedhën e lumit Buna dhe duke vendosur kështu qetësinë dhe prerjen e tyre për në banesën e fundit. Ditën e sotme gjithashtu është nxjerrë për mas sigurie edhe bashkëshorti Alma Arazi dhe babai i tre fëmijëve të mitur tashmë të ndjerë, Edison Ergys Arazi, i cili është përballur me gjykatën e shkallës së parë në Shkodër ku është vendosur masa sigurisë arrest në burg pa afat, pavarësisht se ai ka refuzuar në të gjitha format ai dhe avokati i tij mbrojtës që të ketë ushtruar qoftë dhunë fizike, qoftë dhunë psikologjike ndaj bashkëshortes së tij Alma Arazi. Duhet të them fakt që avokati i mbrojtës përballë gjykatës ka nxjerrë edhe një recetë e cila vërtetonte sipas tij që Alma vuante nga shëndeti mendor, pasi kishte në vitin 2022, ishte paraqitur në mjekun psikiatër John Preci, duke marrë mjekim për antidepresant, duke shpjeguar kështu gjendjen e saj të rënduar psikologjike dhe problemet të shëndetit të mendor të cilët ajo vuante, duke kërkuar kështu që ta vlerësonin të parregullt masën e arrestit ndaj tij dhe ta linin të lirë që të marrte pjesë në funeralin e familjes së tij. Gjithashtu një detaj tjetër i rëndësishëm është fakti që familja e Almës, e cila banon në Durrës, ka kërkuar që trupi i saj të mos prihet në qytetin e Shkodrës, por të tërhiqet nga ato dhe të varroset në qytetin e Durrësit, pra të bëhesh nderimet e fundit nga familja e saj dhe jo nga familja e bashkëshortit, dhe duke mos dashur kështu që të prehet afër tre poshnjeve të saj, të cilat i ka marrë me vete në këtë aktorën vetë flimi. Në fakt të një ngjarje rëndë e cila ditë pas dite ka marrë, le temi, një lloj shpjegimi, një lloj dinamike. Gjithçka ka nisur me datën 2 maj, kur Alma është parë për herë të fundit në shoqërinë e kunatës së saj, e cila ka qenë dhe personi i fundit e cila e ka parë, ka komunikuar me të, dhe më pas ajo është larguar duke shkuar drejt urës së Bunës, një zonë e cila është në periferinë e daljes të qytetit të Shkodrës, dhe nga këmba e fundit e saj dyshohet që t'i ketë dhënë fund jetës duke hedhur vetë, por dhe duke vetëjuar edhe tre fëmijët e saj. Dhe trupi i parë i cili ka ngritur në këmbë edhe grupin kërkimor është gjetur datën 3 maj, kur është bërë dhe denoncimi nga bashkëshorti, ka qenë një peshkatar i rastit i cili ka parë një trup luskues në rrethorës 22 të mbrëmjes, dhe më pas në fillim është dukur si një kukull, por ka rezultuar që tjetë trupi i vajzës në 9 vjeçare. Më pas, një gjë e tillë ka ngritur alarmin e të gjithë institucioneve policore në vend, duke ngritur grupe të shumta kontrolli përmes brigjeve të punës, për të arritur vetëm ditën e sotme pas 72 orësh të bëhet nxjerrja edhe e trupit të fundit nga ujërat e lumit Buna. Një gjë shumë e rëndë, fakt arsim si që cilësova në fillim dhe e shpresojmë që në ditët vijim kemi edhe dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje dhe ndoshta të kemi edhe dëshmi të tjera të cilët do të hedhin dritë
arsyet e vërteta të kësaj ngjarje tepër krah. Pra, Teodor, nuk ka asnjë dyshim tjetër, thjesht ai është hedhur në lumin Buna bashkë me fëmijët e saj, nuk ka një dyshim tjetër që eventualisht mund të hapë pistën e hetimeve. Faktën nga prokuroria Shkodrës, por dhe nga policia, është arritur në konkluzionin e arsyetuar në bazë të provave dhe të dëshmive se ka qenë vetë arma e cila me vullnetin e saj është hedhur së bashku me tre fëmijët e saj nga këmba fundit e urës së Bunës, duke i dhënë kështu jetës në rrethana të rënduara të shëndetit, le të themi në rrethana të rënduara të dhunës psikologjike, pak sipas pretendimeve të policisë, të prokurorisë, por dhe familjarës Alma Arazit, të cilët e kanë pretenduar gjithmonë që ka pasur dhunë dhe psikologjike, dhunë fizike ndaj vajzës së tyre, por dhe tre fëmijëve. Një gjë tjetër, në fakt, pavarësisht se nuk ka qenë e dëshmuar në polici, pasi nuk ka pasur asnjë lloj le të themi ankese në polici apo le të themi denoncimi për këtë dhunë nga ana e bashkëshortit, por mbetet vetëm në kuadrin e hipotezave, pasi e vërteta tashmë është e heshtur për gjithmonë dhe pritet vetëm dëshmi të pakta nga ato që kanë mundur të bisedojnë deri në momentet e fundit me 39 vjeçare. Teodor, faleminderit shumë për këto informacione që na solli për shikuesit e televizionit të shtat. Faleminderit. Ndërkohë ne vazhdojmë emisionin frontal, flasim për një zhdukje që ka ndodhur në qytetin e Ferizajt, ku një 23 vjeçar është zhdukur për televizionin të shtatë, të ka folur nëna e tij dhe e ka akuzuar ish të dashurën e djalit për këtë veprim që djali i saj ka bërë. Ka 5 ditë që çdo moment telefonin e mban afër. Kjo 55 vjeçare nga fshati Prelez i Jerlive në Ferizaj, tash e 120 orë, po pret që djali sa i zhdukur të lajmërohet. Ajo tregoi se i biri doli nga shtëpia për ta pastruar automjetin me 3 maj, por që nga ajo datë nuk u kthye në shtëpi. Për gjithë këtë situatë, ema e tij ka dyshime tek ish bashkjetuesja e djalit. Gjeri zona, a je ke, u zdoke me shpijes, a ke kapak neke, da ke, o tot ke, që po vjera këto, kërja orë dyzë në gjosht, me sa për shkesa për pas dhe i kiri, po kërja për atë, e mos mu ka këtë. As ka pull me mu, as ka pull me kërkan, heq. Vesh me zati kesh ka kam swinger, kishe e ka pull aj, që une jam qashk në zërë, që nuk e di vete ku e kam, përfundim jetës tem do me dhonë. Si që mëson ekipi i të shtatë nga shtëpia, e ndrit Ramadani doli me vetur të tipit Ford Focus, ngjyrë hiri, por ajo automjet nuk u pa që nga ajo ditë. Kështu ama e 23 vjeçarit kërkoi nga policia që t'i shpejtojnë hetimet, pasi ishe dashur ati ju ka thënë se djali i saj është me të. Mo, aja të që po dhe taja që konë mi morë rëbët e veta që me mu është. A tha me mu? Po, me mu është, aji në të njemi një marë dikonë. Ta ko të det, jo, një tha nuk ka numër, telefoni ka po, sa i numër. E ta shi, unë e vesh priti më mund gjithë, që a i djollë më këthy shpe. Unë më të më interesu për djollë, se atësoj sy që të zumi apo. Ky rast nuk u paraqet me njëherë në polici, pasi familjarët shpresuan se ai do të kthehej, sepse një situatë tillë kishte ndodhur edhe më herët. Bashkë me të ishte tash me dashura e tij, e cila tha se qëndrua në Shqipëri, për shkak se ish bashkjetuesja i sillte probleme në qift. Edhe kena qenë dors. Jena i këshej rrisojna, saja nuk në kalon e rahatën. Edhe o desh që me shku atje, se dishëm që së kam në lon e rahatën. Kina nejt një 5 dit edhe jena këthujem. Për këtë ngjarje është njoftuar edhe policia Kosovës. Nga kjo institucion bën të ditur se rasti është paraqitur në mesnatën e 6 majit nga familjarët e 23 vjeçarit. Prokuroria nuk dhanë detaje veç asaj që kjo lënd është duke u trajtuar si person i zhdukur. Të shtatë gjatë gjithë ditës ka provuar të marrë një përgjigje nga pala e përmendur, por e njëjta nuk ka qenë e qasshme. Nga Kosova ta shkojmë në Maqedoninë e Veriut, atje ku nesër pritet në bazë zgjedhjet presidenciale randi i dytë e po ashtu edhe zgjedhjet parlamentare. Pra në këtë mërkur, pra me 8 maj, mban dy palë zgjedhje, randi i dytë i zgjedhjeve presidenciale, si dhe zgjedhjet parlamentare.
Ato do të hapin rrugë formimit të qeverisë së re nga partia fituese, e cila do të arritë të sigurojë gjithë votat e nevojshme për formimin e ekzekutivit të ri. Dilema mbetet nëse të mërkurën do të arritë të zgjidhet presidenti i shtetit, pasi ka një prag zgjedhor prej 40% të daljes në votime. Të mërkurën në garë janë dy kandidat, fituese randit e parë, që fitoj 363.000 vota, si dhe presidenti aktual me 180.000 vota. Që të zgjidhë presidenti i ri, në zgjidhje duhet të dalin rreth 750.000 votues. E për të kuptuar më shumë rreth këtij procesi zgjedhor, tash do kemi një lidhje direkte me kolegun tim gazetar në Maqedoninë e Veriut, Abedin Ismaili. Përshëndetje Abedin. Përshëndetje Arsen. Faleminderit shumë që je pjesë e emisionit frontal. Sot është heshtje zgjedhore, nesër do të votohet në Maqedoninë e Veriut. Të interesant sepse votohet edhe për president, edhe për zgjedhje parlamentare. Po, Arsen, kënaqësi çdo herë të lidhem me të shtatë. Është fakt, ka kaluar kohë gjatë që në Maqedoninë e Veriut nuk ka pasur një situatë të tillë që të mbahen zgjedhje të dy fishta. Rondi parë i zgjedhjeve presidenciale, ashtu siç e përmendët edhe ju, kaloi më 24 prill me një rezultat pothuajse të pritshëm, që nuk ishte rezultat befasues duke marrë për bazë edhe të dhënat e sondazheve dhe anketave të fundit në muajt e fundit që ishin realizuar, por duke pas parasysh edhe terrenin dhe lëvizjet që kanë bërë partitë politike, ata që ishin në pushtet dhe në opozitë. Pra në ndajnë edhe pak kohë deri në ditën e nesërme ku do të votohet pra për zgjedhjet parlamentare dhe zgjedhjet presidenciale. Po, ajo që mund tjetë edhe në interes të qytetarëve të Kosovës, shqiptarëve atje, përsa i përket zgjedhjeve presidenciale, më natyrshme, më favorshme ka qenë një bojkot aktiv, por fatkeqësisht kjo nuk ka ndodhur. Nëse flasim konkretisht përsa i përket orientimit të votuesit shqiptar për zgjedhjet presidenciale nesër, se duhet të votojnë ose nuk duhet, ose nëse duhet, për këtë duhet të votojnë, nuk ka pasur ndonjë orientim konkret, përjashtuar frontin evropian që kanë bërë atë ditëve të fundit, kanë filluar duke nxitur një bojkot pasiv, por jo atë aktiv, ashtu siç kanë bërë më herët për kandidatin për president George Ivanov. Në këtë rast ka qenë një situatë papritshme dhe që ka shokuar të popullatën e Maqedonisë së Veriut, ishte fotografia e djeshme e ish kandidatit për president që pra Arben Taravari nga koalicioni opozitar shqiptar Vlen në selinë e Vlenit pra në sheshin Skënderbeu në Shkup që kishte shkuar për vizitë kreu i VMR DPMNE-s Hristian Mickovski. Dhe nga ajo fotografi u la shumë për të kuptuar, sepse fotografia ishte krejë për vetëm një ditë pra para heshjes zgjedhore, dhe kjo me automatizëm nënkuptoi se ishte një mbështetje e votuesve opozitar të koalicionit Vlen për kandidatën maqedonase Gordana Siljanovska. Unë nuk dyshoj ngjaj shumë sikur se Abedin, kjo fotografi tregon pra edhe se si do të jetë fotografia edhe e qeverisë së re të Maqedonisë, pra një koalicion mes pra Vlenit dhe VMRO DPMNE-s, apo jo? Po, Arsen, po ky është edhe gabimi më i madh që bëri koalicioni opozitar Vlen, pasi ja humbi kuptimin edhe zgjedhjeve. Në realitetin, nëse po flasim për zgjedhje, flasim që duhet zgjedhin qytetarët dhe jo të kemi politikan të imponuar në qeverinë e ardhshme. Sepse nëse marrim për bazë zgjedhjet e fundit, rezultatet e zgjedhjeve të fundit presidenciale për raundin të parë, para të 24 prillit, koalicioni opozitar Vlen kishte arrit marrë vetëm 80.000 vota, pavarësisht asaj që thirrëshin në përfaqësues të votës shqiptare. Ne e dim që edhe përkundër faktit që kemi një rënje të votuesve shqiptar në Maqedoninë e Veriut, sërish votuesi shqiptar diku sillen mbi 200.000 votues shqiptar ka në Maqedoninë e Veriut, votues aktiv, dhe në këtë situatë koalicioni Vlen kishte arrit siguroj vetëm 80.000 vota, pra më pak se 100.000 vota, është në këtë situatë thirrshin në emër të votës shqiptare dhe me nxitim të pakuptim edhe nga ndoshta nga të qëndruarit kohë të gjatë në opozitë, kishte bërë që ata të bënin një marrëveshje pa e ditë qytetarët se për çka janë marrëvesh, dhe ishte një nxitim i paduhur që në realitet duke pretenduar që të prodhoi efekt pozitiv te popullata, nga ajo që shohim ne në teren dhe që shohim
e bisedojmë edhe me qytetarët, mbase më tepër ka prodhuar një efekt negativ, sepse qytetarët po e kuptojnë që më tepër ka një dëshirë të madhe, të zjarrt për pushtet se sa përpjekje për të shkaktuar ndonjë ndryshim në skenën politike, sidomos atë shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Abedin, falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit frontar dhe informacionet që na sollën nga Maqedonia e Veriut një ditë para se të fillojë procesi zgjedhor atje. Dëgjohet Arsim? Falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit frontal dhe na sollën informacionet nga Maqedonia e Veriut një ditë para se të nisë randi i dytë pra për zgjedhje presidenciale atje, po ashtu edhe për zgjedhje parlamentare, pra kishim në lidhje direkte me kolegun tim nga Maqedonia e Veriut, Abedin Ismailin, ndërkohë ne flasim për një proces që është duke u zhvilluar në Kosovë, pra fjala është për regjistrimin e popullsisë, sot është mbajtur një konferencë për shqip dhe është treguar se deri tash mbi 1.200.000 kosovar janë regjistruar. Përshëndetje, si kryeministër, si po kalon, si po ecin punët? Kaq mirë sa me kryeministrin, duket se regjistruesit e popullsisë nuk kaluan në secilin terren që patën. Unë si qytetar i Republikës Kosovës u regjistrova në këtë regjistrim popullsisë. Madje përfaqësues të organizatës Fourth Wave po thonë se gratë regjistruese janë lajmëruar të ta dhe kanë thënë se gjatë regjistrimit janë përballur me intimidim dhe ngacmim. E për t'i shprehur këto shqetësime, këta organizua një protestë para objektit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Shteti është dashmë jam siguru aty në sigurinë për brenda këtyre familjeve, jo dhe më dhënë me familjarët e tyre. E prandaj sot bënëm thirrje që të ketë më shumë siguri dhe që regjistruset mos përballen me intimidim brenda familjeve kosovare. Për këto shqetësime të regjistruesve gjatë së martës folën edhe nga ASK. Është tregu mënyra kur e sheh ajo të rrezikshme për me hy në një ekonomi familjare, mos me hy vetëm, mund ta thirrë mbi këqyrsin. Mund të ketë përcjellje nga një i afërt, motër, vëlla, burra, apo çfarë do tjetër. Dhe me thonë, ato janë trajnuar për këtë nivel. Në konferencën e thirrur për media, Kastrati tregoi edhe ecurinë e punës në javën e 5 të fillimit të këtij procesi. Janë regjistruar mbi 1.200.000 banorë. Dhe ky numër është në kuadër të projeksioneve ne që i kena bën. Edhe jemi çdo ditë, domethënë, duke përcjell ecurinë e procesit në terren, edhe është duke shkuar sipas një plani që e kena bën që në fillim dinamik. Sipas ASK-s, kanë mbetur edhe pak takime deri tek të dhënat preliminare. Për të folur më shumë për procesin e regjistrimit të popullsisë dhe ekonomive familjare, unë kam ftuar në studion e misionit frontal ushtruesin e detyrës së drejtorit ekzekutiv të ASK-s, zotin Avni Kastrati. Zotin Kastrati, mirë se erdhe. Po, falendit, misionit. E di që i lodh shumë, po, të falendroj shumë që erdhe dhe në mision, mi asë qarua dhe ma shumë shikuzve që eventualisht nuk e kanë bërë ende procesin e regjistrimit, pra për t'ju treguar se sa i lehtë është ky proces. E kam përjetuar edhe vetë dhe mund them që ishte fare i lehtë. Po, grumbullimi i dhëna, dhe me thonë, intervista kur zhvillohet nuk ka shumë komplekse, për shkak teknologjisë, dhe thonë që është disponushme, edhe duke se mesatarisht ne kena bo 3 testa, një pilot masiv, konkludimi gjithë këtyre, s'pe marrë veqe veqës dhe njërë, në është diku 25 dhe 35 minut, për një ekonomi familjar me 4 antarë. Tani këtu më varët edhe shkatsia regjistrusit, dhe me thonë, nëse vjen nga dalë me pi kafe, nga dalë nga dalë, pak zgjatët, po normalisht 25 minut 30, edhe e mira gjithë kësoj është se regjistruesit të honë nuk e ka tash atë, po themi mundimin me shkruan vetë, po, po jo, dhe më thonë... Po, është më përgjigjë gojërështë edhe aty... Më përgjigjë, edhe e mira kësoj qytetari, në fakt e ka si obligim, me shqyqur që farë po plëtson regjistrusi, se mos që tani vonë me zitë vindë danat e ni, se ka mande i faza tjera, shu që dyjat kanë benefite, edhe qytetarët edhe regjistrusi. Gjithë kjera ka mundësu teknologjia, na vetëm e kemi adaptu për proces. 1.200.000, realisht një numër që nuk e di ju e keni pritë, mu më dokë një numër shumë i madhë deri tash. Po, ne e kemi një projekcion që e bëjmë në baza ditore, në baza javore, në fund procesit, e din për afërsisë sa do të jetë numri i popullsisë, edhe ka një projekcion të përpikt sa kemi parapoan deri në këtë fazë, ashtu duke shkuar procesi.
Jo 90 ditë vetëm kam mbetën dhe në fond të rrisin popullësis, edhe unë shfrytëzoj rastin që gjithë qytetarë, dhe me thonë që nuk janë rrisur deri me tani, të jenë vigilant këto ditë që kam mbetën, të kontaktojnë regjistrusin. Regjistrusin ka disa mënyra për me kontaktu, nëse për çdo rast nuk kalon fletën kontaktu se që po. E ka obligim, mund të pyetën kushi, ishte këtu regjistrusi, mund ta merr atë numër dikun, mund ta gjen. Për ndryshe mund të kontakton komunën që i përket apo ASK-n. Mm-hmm. Edhe kemi ne staf, domethënë mobil që shkon me regjistruan. Njëkohësisht javën që do të vjen, do të hapen edhe zyra mobile nëpër komunat ku nuk është kryer regjistrimi. Po themi në Prishtinë, në Prizren, disa qendra që janë më të dha, do të ketë nga një zyre domthonë që do të jetë e gatshme për qytetar, që cila do të qoftë arsyeja. Në 90 ditësh apo? Po, një anë arsyeje, zakonisht ditët e fundit, sepse presim ende disa zona nuk ka shku regjistruesi. Se ka një qarkor ai që endet nga ana majtë deri te ju, por shon s'ka momenti për mu regjistru, po për çdo rast, domethënë qytetar, do ta kenë mundësinë komunën e tyre me shkuën dhe në komunë me Orisu, ullit aty është tableti. Cila komunë prinë me numërët matë madhë të regjistrumëve? Prishtina është, dhe me thonë, prinë. Me përqindje? Po, edhe si total, edhe si përqindje, mëndej Ferizaj është. Mm-hmm. Aktualisht Ferizaj është, dhe me thonë, duke pri, po nuk do të thotë që Prizrenin nuk e te kalonë, se Prizrenin kishte disa sfida, se ka shumë komunitete, e komunitete Boshnjak nuk ja fillojnë ditën e parë, kishin do kërkesa që ne e kemi realizuar. Edhe komuniteti turk. Çfarë kërkesash? Te komuniteti Bosnjak kena pas një sfidë, domethënë sepse në aspektin teknik ishte për dy shkronja, o desh domon më shtyj një javë ditë. Duket kur është bë përkthimi që ne nuk mirë, është operatori që përkthen, në vend të Bosnjaçki është bë Bosanci. Aha. Për neve është domethën për statistikë është e njëjtë, se shkon me në chat kod. Po. Ne më vonë kur i kishim publikuar, i kishim publikuar o Bosnjaçki o Bosanci. Normal që i kishim publikuar Bosnjaçki. Po në kuptimin e etnis i bjen si Kosovar, Bosanci edhe Bosnjaçki i bjen si shqiptar. Aha. Domethën ata e sqaruan mirë, na patëm sfida për me ndryshuar, po e kemi ndryshuar sepse u deshte me ndryhyn 3500 tablet me nal operacionin, domon ishte sfidë. E gjetëm një modus, po themi kështu, shumë brillant, nga fusha IT-së, i kena marrë tabletat vetëm për ata regjistrusion nga komuniteti Bosnjak, kemi bo një server tjetër, dana, dhe më thonë, ku vinë, edhe në fund na i bashkojmë. Mm-hmm. Po dhe më thonë, Prizrenin ka pas pak vonesa, po ta sheka një dinamik që është ma shumë se mesatarja ditore, shpresojnë që këto dhe ditë, dhe më thonë, që kanë betë të regjistrohen. Mm-hmm. Ky numër 1.200.000, a përfshin edhe diaspora? Jo, ky është numri vetëm për rezident. Mm-hmm. Numri i diasporës, unë sa po vjen nga zyra, dikun është rreth 340.000 sot. So? 340.000. Që i bjenë nëse marmë i kështu tash si total, sa ata janë kosovare apo me prarë dhe kosovare, dhe më thonë është rreth 1.600.000, 550.000, 600.000, po... Mm-hmm. Ne, kur t'i publikojmë danat, e kemi thonë disa herë, i publikojmë, për shumë, Kosova ka që ka popullësi rezidente, po ka që ka dhe në diasporë. Mm-hmm. Unë inkurajoj paka shumë edhe diasporën këto ditë, sepse është shumë letë, rizimi online është 5 minutë. Nëse ky në Kosovë është 25 minutë, ajo është 5 minutë që edhe është nga shtëpia, nga banesa, nga vendi punës, ku është atje në zyre në Zvicër, Gjermani, është shumë e thjeshtë. Nuk ka pyetje, domethënë që janë ta themi edhe konfidenciale, po edhe hezituese për shkak të domethënë këto pyetje të thjeshta janë për diasporën. Cilat janë problemet që po i kanë regjistruesit, sepse sot madje u përmend edhe në konferencë të ju, pa thënë në protest jashtë ndërtesës ku e mbajt konferencën, ndërkohë kemi raportuar edhe për një sulm që ka ndodhur në PE ndaj një regjistruesi. Po. Ishte interesant. Unë nuk e dija për shkak që ka proteste, ishim në konferencë kështu të rregullt, edhe më vonë thash po ne të vinë ata shqetësimin, sepse ne jemi institucion domthonjë shtetëror, edhe kemi strukturat, gjitha strukturat që janë angazhuar, që janë shërbim t'juve. Në shërbim ton, që shpreh falënderim domethënë për policinë, gjyqësorin, shërbimin inteligjent, gjitha ato struktura. Edhe ne nuk kishim informacion nëse dikush është ankuar. Edhe ku nuk ke informacion ti
s'ke mundësi me ngrit një çështje. As kam pas për shembull të ju. Ankesa nuk kem pas ne. Të vajzave, të grave që janë ankuqe dikush po i jo, jo. Ka qenë kjo organizata, dhe me thonë, na i tërëm bisedum bile gjatë, diskutum, i thonë, na i për një neve ato ankesa, na i përcjellën të institucionet që janë thiro. Sepse statistika, dhe me thonë, është institucion i thiron për diçka tjetër, ne i përcjellën në polici, mande i jonë polici ato që i shikojnë rastet. Edhe u dakur dumë kështu, dhe me thonë, që... E që farloj nga simime është kish pos që ju tregun ato të organizatës? Po, procesi regjistrimit është kompleks. Vetë natyra e procesit të regjistrimit është kompleks, sepse nuk kupton çdo ekonomi familjare të shkohet me vizitu. Edhe ato kodrën malore, thella, urbane, suburbane, gjitha këto. Edhe ne dim që kudush në botë, po edhe në Kosovë, është një pjesë e popullsisë që nuk është e gatshme për shkak të dhënë dana. Këtu hynë njerëz që kanë pas probleme me ligjin, njerëz që kanë probleme, po themi, brenda familjes vetë, njerëz që kanë probleme me lënë narkotike, po them kështu hapur. Se pa, ato nuk janë pyetjet që bëhen. Po jo, jo, po ju ballafaqoni. Po keni frikë. Shkoni në ekonomi familjare, po. Nuk e pyesni jo nëse keni të lashe. Po, po, po. Mirë dita, unë jam regjistruesi, bën me zhvillu anketën, ai ka një mizën mas veshë që thonë. Po, ka mizën mas veshë, po apo ka një rast që është dohon atë fazë, jo në ditën e mirë, po themi kështu. Mund të jetë agresiv. Ndash meshkë po ndaj femra. Për fat mirë, më thon, jo për fat ton apo të institucione, po që është punu shumë, po për fat mirë nuk kena pasën drejt tani ndonjë rast, do të thon që del jashtë kontrollit, sepse në kësi projekti e kam përmend që në fillim projektit. Ka sfida projekti në gjithë këto sfera. Një ndërto është edhe refuzimi, kanocia, rreziku fizik, dhuna psiqike apo dhuna seksuale, gjitha këto dhe me thonë, janë pjesë e regjistrime në përbot. Që mund ndodhen edhe në Kosovë? Po, mund ndodhen. Qëka prej këty në ka ndodhen në Kosovë? Ne, po e përsëris, si institucion nuk kemi asë një informacion që dikush dhe me thonë, përveç ati rastit ju që e patet në pej, po. Kemi pasë dhe disa rastet dikun, për shambull, në veri, po e bëj publike, jënë kërsnu regjistrusit. Nga komiteti sërb, ka pas që ja kanë shua dhe qenin, për shembull. Në veri? Në veri, po, është reziku e regjistru, se është lëndu pak. Ka pronë që kanë hi private, adin, si ndohet aja tabela pronë private, regjistru si, dhe më thonë, ka shku me bojë intervjisen, ju ka kërstnu shumë, ka intervjunu policia, po këtë janë që i kemi të menagjushme. Ko? Unë po e bojë, dhe më thonë, shumë transparente, mund të ketë, se projekti është i tilë, thashë. Nëse ka njerë që ka probleme me ligjen, ka probleme familjare, ka që mire me lënë narkotike, aji nuk ka kufi ajo. Edhe mund del jashtë kontrolit. Po, e mira kësë është që policia, dhe më thënë, kemi një marveshje. Në gjithë Kosovën është e gatshme, i ka emrat e regjistruesve, e dinë cilën zonë janë. Dhe më thënë, nëse ka sfit... Dhe djenë policia e talë shoqenën, aji. Po. Po kështu ndodhin tja, dhe me shku mësafer, dikon mund... Po, thejmi katë kështu, adin me që... Jo, kur zdojnë me të orë mësafer, talë shoqenën. Po. Po, këtu janë pjesë, po thomë, e regjistime. Në të kaluën e kina pasë, vitin 2011. Po, jo me dalë jashtë kontrolë, me pasë dukuri, adin, rasti mund më izolu, po edhe rastës kësha pas dëshirë me pas. Absolutisht. Kjo rasti i sotit, me thonë, ne kërkum, nëse ka ankesa, letë nga bin njeve me shkrim, se s'muj me inkuraju, policinë me thonë, shko, këtë rast hulimtoje. Po. Sepse është natyra... Po. Edhe ata ishin të mirë, kështu diskutum, kështu dhe me thonë... Shëqnisht. Shëqnisht, po, bisedum. Ata prentun që do të nga shkrujnë edhe... Nëse ka kësi rast, janë shqetsuse. Po. Po marë qëtësuse janë, nëjse dhe kënë qëtësuse absolutisht, por po të më dalë të pjese e veriut... Nëse po mbetëm këtë pjesën për gjithë qytetarët, edhe për regjistrusit dhe mos. Ka qenë një moduli trajnimit që nga kam bështet UNFPI, zyre UNFPI në Kosovë. Edhe kemë përdojë gjatë trajnimit, jënë trajnu unik ka qenë trajnimi për gjithë regjistrusit. Që nëse ju eshin një rëzik, e shenë e ati, kur ta qelë derën, si posilë. Po, mënyra që është qasët. Po, ose ka mundësi me bojë intervjistën në terasën, ka përshë bojë aty intervjistët. Po, jo me himranë me ta mbyllë derën e ku e dihune, e sheti. Ne e kemi nkuraju që mos me shku dhe me thonë kur ato e shofin, se pa shku me trokin derëti, së mënë me aldo du nga distanca.
nëse ajo është po, i mira. Po, pa pos kontakt me ta? Po. Pasit kontaktoni, shiqone a është atmosfera për me bëj intervista. Nëse ju shini që është rrezik, mund ta merrni mbikëqyrsin. Mbikëqyrsen, që ka edhe femën mbikëqyrse këtu. Nëse nuk vjen mbikëqyrsa është e nxonë sepse ka një distancë, domos në rural është 5-6 fshatra larg. Po, janë... Larg, se i mëjtën. Mund ta thirrni një shoqe, një shok, nëse është e martuar me burrin, babën, po ose lene për një ditë tjetër. Kur mbikëqyrsi është më i mbikëqyrsi apo mund të shkon dikush në mashkull, domethënë ata janë të trajnuar, po jo gjithë domethënë e aplikojnë. Domethënë vetëm Kosova ka pas këtë modul. Falenderoj UNFPA-n për dhunën seksuale ka qenë konkretisht, edhe kështu është përnda trajnimi. Tani sa implementojnë në teren ose sfiduse. Sigurisht personat e tillë nëse binë situatë, domethënë që kanë një dhunë, po edhe te meshkujt, edhe te femrat, ata do të përballen me policinë, me gjyqin. Sepse ju mund mos jepni një deklaratë, keni një arsye sepse po e përses ka disa lagje për shkak në Kosovë, tani edhe në rrisin 2004 që janë dhe si kanë plotësuar kushtet kryetari i komunës, infrastrukturën, e kanë gjetë rrisin popullsisë si alibi për me plotësuar interesat, po kena arrit, dhe me thonë, me diskutime, se janë grupe të veçanta që shkojnë me diskutuan, edhe deri me tani nuk ka refuzime, dhe me thonë, janë simbolike. Krejtësisht janë pa një peshë në rrisin e popullsisë. Për ashtu, pjesën veriore të Kosovës? Po, pjesa veriore e Kosovës është interesant. Në vitin 2011 nuk kena pas asë një regjistim. As nga komuniteti shqiptar, as bosnjak, rom, se në veri jetoj në komunitetet tjera. Për shkak se komisionet komunale në atë kohë nuk u formun, për nuk bashkëpunun, nuk dashtën. Tani ka një regjistrim, komunitetet tjera, për shkak jo sërbe, janë regjistruar, pjesa dërmuze është kry, po edhe komuniteti sërb, për shembull, në Leposavić, dikon rreth 600 janë regjistruar, këto ditë e fundit, po. Në Mitrovica ashtu janë me qindra, edhe ka këto ditë një rritje, sepse ne kishim sfit me regjistrues. Merrnim një palë, ata ishin normalisht qytetarë që kishin shprej një vullnet, po kur dolën në teren, sigurisht hasën turistin nga lista serbe apo dhe një komunitet atje, edhe ata u tërheqen. Morëm një ekip tjetër, prapë u tërheqen. Tani është grupi tretë, që është maj madhë kjo tani. Po, janë, kjo grupi tretë janë shqiptarë apo janë sërbë? Jo, sërbë. Po, plasë, gjithë sërbë. Po, po. Gjithë sërbë. Kjo numër është maj madhë këto ditë që këna ndëshuën në teren. Edhe ka disa dana që po vinë, sepse po e bëj publike për komunitetin sërb. Qytetarët janë shumë të interesuar për me qenë pjesë e rrisin popullsisë. Edhe unë jëmë balafaqur drejt për drejt me disa komuni në veri, ka thonë, po, se danat nuk janë konfidenciale, emrin, bjemri, data li, papun, nëse ke, që... edhe në andimi pjesë e këti vendi, por duke se procesi paka shumë atje ka një trysni politike, që nuk është as pak, dhe më thonë, statistikore, po dhe që qëjmë na Moskva... E mund shtyjt, për shambull, po se pozojmë për pjesën e verurë të shtyjt edhe një, nëse ka një rritje dhe një interesim të qytetarëve për të regjistruar, mund shtyjt proces, për shambull, për një pjesë caktuar në teritorit Kosovës? Ne si agjensia nuk jemi në favor për me, për me shtyjnë. Besoj që neve në mbështet edhe aspekti politik, sepse kozgjatja prej 6 jave është mëse e domosdoshme për me arritë, dhe më thonë, më regjistruar, ne që këna planifikuar. Tani ne mund të ashtymë një ditë, 5 ditë, një javë, po prapë atje mund të ketë do një trysni që i bjerë ju e shtytë, po prapë nuk është arsye kua, janë arsye tjera që... Po, janë arsye tjera që po të një ju. Ne mund të akordomi 2 ditë, 3 ditë në aspektin, saj si ku nuk ka shumë efekt në kualitet danave, edhe në bullishmëri, edhe nuk është jashtë standardeve, kur ka një rast ekstrem, dhe honë, që ka një bazë për më arsye, një arsye për mushti, po mendoj që nuk është në diskutim edhe nuk besoj që do të shtyhet. Njëkohësisht nuk kemi në tavolinë, nuk kemi një kërkesë, domethënë që na ka ardhur neve për më shtyhet. Besoj që do të mbyllet me 17 maj, por ndodh që ka një kërkesë që është tamam e arsyeshme, mund të diskutohet. Se po më shkruajnë shumë njerëz domethënë që dhe po shihet se ka një interesim që për shkak të pyet njëri po thotë s'kan shku hala.
Jo, jo, po më pyet, po thot, pyete pse nuk janë përfshitë për ndirit politik, në përcur për diasporë. Po. Po, po. Kokaj, dhe më thonë, po thot, unë nuk përgjoj vetën kërkon. Që që, rëgjistimi popullësis, ne këna pas sfid me finalizu përcurin. Po them kështu, këna pas sfid sepse shumë individ, shumë organizata, shumë ojë që shumë grupe të ndryshme komunitete kanë insistuar që përcurin me qenë shumë, ma shumë pytje në pytje. Edhe me rëgjistim popullësis, jo gjithherë është e mundur mi akomodu të gjitha interesat e palve. Në fakt, rëgjistimi popullësis në vendet tjera shkon me disa pytje, jo si kon ne kështu që e kemi ngarkuar. Edhe të përndjekrit politik dhe mandej është këtë projekti veçantë. A i mund të bëhet sistemin online, pas një problem. Pa hi në procesin e rëgjistimi? Pa hi, sepse dëmton procesin e rëgjistimi popullësis. Nëse themi janë 20%, a 10%, i dush me pyt 100% popullësis. Po, për me nxirat përqinjë. Ne të na mirë kuptojnë, përshvëzoj rasin, sepse shumë kërkesa kina pasë. E për atat të cilët nuk ju kanë shkualo registrust, që e përmanë dhe mund tjetë të dërshqetsim? Ne jemi edhe 10 ditë, dhe me thonë, ka ko për më registru. Në të kaluen ka qenë 2-10 ditë. Kështu që ka ko optimale, registrusi endë së kanë shku disa zona. Por vjen, thujo. Por vjen, vjen. Nëse nuk vjen, e thashë në fillim, ju duhet të interesoni, të kontaktoni registrusin e zonës, apo mos pritoni, komunit që i përkisni, ose OSK-n. Nëse kontaktoni OSK-n, i bjen e fundit OSK-a më kontaktu. E që ka ndohë nëse deklaruen, për shamët që unë, për përmene rastin tem, registrusin pyti për pronën, token, që e kamunë në katon. Edhe nuk e kem donë, jo me Vllazni, po as me Migjallor, as me tjerë. A, okej. Tash, për shamë, unë e thashë, unë s'pi deklaroj heq, për shka kësi li të deklaron vloa tje. Po. Po që ka nëse deklaroj edhe onë, edhe ata në katun temin, dhe mod tuken e njejtë? Po. Te prona dhe te shumë përgjigje që pritën nga qytetarë, nuk kërkohet një dokument me verifiku nëse arsimi e ka, dhe me thonë, pronën e më në vetin, apo dhe vlo. Kjo është një parametr që ne e marmi për me tregu, për shumë, arsimi në aspektin e kushtet jetese, dhe me thonë, nëse ka pronë të. Mandej, ne e kemi një periud pas cenzus, pas registrimit, që bëjmë analiza, edhe i marmi burime tjera administrative, i shfrytëzojmë. Po, që për më përpudhë. Po, për më përpudhë. Edhe gjithmonë burimet administrative në matë sakta, se registrimi është deklarimi lirë. Nuk është që përbëjmë Kosova, në kejtë botën është tu. Njëjtë është për shambull edhe për dëmët e luftës, po ashtu për shambull na para luftë kemi jetu bashkë për shambull me migjën temë. Po. Tash, kur flasëm për dëmët e luftës, tash kush do të me i deklarua të dëmët? A do të për shambull na, a ta, a qysh? Tani në këtë kohë që përjetojmë, teknologjia në mundësën shumë letë me kontaktu me të familjes. Ishte registru se mund për i deklaroj. Mund vetë familja, tja len po themi një që është ma i ofërt aty, që jeton ofër zonës, mund deklarohet. Por në aspektin se e siko nuk është problem nëse ju deklarohet, njëjtën pronë, apo njëjtën dëmët luftës dyherë, sepse ne, dhe me thonë, kur pastrohen dëmët, e gjemë egzakt, dhe me thonë, që kjo është duplifikim, ne që e temi, dyfishim. Edhe nuk ka të keqë aty, nëse ju i një deklarohet, apo me rrisimin e diasporës. Ishte një njofshëm diaspor, thiri mu kontaktoj, se maj telefon, që s'po mundë më në mjë përgjithë, se kam mbi 500 shkresa e mela në ditës, ose pa mundë më në përgjithë. Po, e këptushme. Thot, unë jemë rristu online, po edhe tafën të mjë më kanë në rristu ati. Thash, okej, në regullë, ku dje puna në e hekmi arsimin dyherë, se është data lingjës, mosha, gjinia, vendbanimi. Pse nuk e hek automatikisht, si me thonë, ku jam e rregjistruar në përshanë, s'pune dikush tjetër më rregjistru? Jo, jo, nuk e kena apliku atë sistem. Ju nuk mundi më rregjistru dyherë online, vetën. Po, nëse i ka dhonë formën fizike këtu me tablet, është database tjetër këtë da. Po, neve në vitin ata mujtë, dhe me thonë, e pastrojmë. Edhe në 2011 nuk ka pas në Kosovë ndë një ras, por si që një indikator nuk ka pas duplifikim. Se vetë sistemi e përjashton automatikisht. Nërku e kemi një fotografi kur është regjistruar kriministri i Kosovës, Albin Kurti, pra një proces që edhe ai tha që ka shkuar shumë lehtë. Po më interesan për njerës si Albin Kurti që mbojnë pozitat rëndësishme, pra është rëndësishëm për shambull kjo regjistrusja, apo caktuar njerës të veçantë për njerës të veçantë? Jo, në fillim caktuar një kodë, një zonë, edhe në atë kodë shkon një personë. Po, më duke që kja i ka dy zona, mund t'i kesh mrena një vendbanimi si që është Prishtina, se Prishtina, po temi,
është një vendbani, si qytet, një vendbani, nga banesat e barë, se përshinja kam e nga dalë pak me shifra, si vendbani. Nga banesat e barë, a merë këtë pjesën të veteniku, po aja pjesë e lagjës spitali që është bunë nga Matiqani, në altë ati është Matiqani. Po. Kur delë si vendbani, përshinja delë kornizën, ku e ka administrative dhe zonën katastrali që e ka kufit. E mora si rast. Edhe mbrenda vendbanimit, ka drejt mi marë dy zona, varsisht ku i kanë qëlluan, dhe me thonë, regjistrusit. Edhe tani së fundi e regjistrusit që kanë qenë shumë proaktiv, nga dita pa, që kanë qenë të mirë, sepse janë një 30 vjetë që i kontrolojnë kualitetin e danave, gjithdo ditë. Ata që janë të mirë, kër e krynë zonën e tyre, kanë drejt më kyqë edhe në zonën e tretë. Unë nuk e di, nuk e një këtë bajtën për vete, asë së këmë dëgjuan, vetëm është grupi tjetër që nuk muj me përcjellë të informacionet, ashtu, se janë 4.000 vetë në tërën, edhe nuk ka randëm, qëllimshme, dhe përdojnë që me qitë. Mund tjerë ndoshta, unë që s'kom informacion, po rrisurës në përgjithsi, deri me tani, 98-99% janë deklarum nga qytetartë, se vinë shumë screenshot që që sa mirë u sjellë rrisurësi edhe. Nuk ka ankesa shumë, ka ndë një që ka hyjë vetëm për qështje financiare. E ka një pun tjetë, hajta të stoj vetën, mund të kënë dikem zonal aty, që me thonë këtë lagja nuk ishte regjistru si mirë. Po, mund të këtë ashtu. Po, ne jemi mundu maksimum me bodë, me thonë, edhe është blersu nga institucionet në ndërkumta, që rrisimin e Kosovë është shumë a i mirë se gjitha vend në region. Po, e thënë tasha, kështu për e bëjë publike, jemi gati një ftes me pas nivel në ndërkumta, që Kosova me marë pjesë në rekomandime për 2030, që është një e mirë për Kosovën, dhe thonë, nëse arrit, ajo me qenë një përfasu, sepse është vlerësu nga të ndërkomtar që, dhe më thonë, teknikisht, dhe një profesionale, ka shku mirë se proces. Ka shku mirë, sepse kina pas sfidane, nëse pyta arsimin, më të të jollaj së më ka dukë mirë, sepse s'ka qenë fushata mirë, trajnimet mirë, tabletet, aplikacioni i randë më prunë, kanë qenë institucionet që janë kredibile, që kanë donë, unecë është rekomandime që i ka bërë përrisime, ata 12 ditë nga kanë kërku dokumentacion. Edhe, po i falendrojë stafin asë kërë, se ka qenë shumë i ngarkum, u deshte gjatë gjithë kohës mi dërgu dokumentacion. Ata e kanë bërë një review si cilit dokument, si cilis fazë që farë është, edhe blersimit e para, unë e kom një draft, janë shumë të mira që asë ne nuk e kemi pritë. Po, nuk do të më knashë, sepse këj proces i rejësimit është faza 2, më ndaj kemi fazën e 3, që kanë më shpëndat danat, edhe besoj që danat kanë me qenë shumë të qasme nga cili do vend i botës, jo vetëm Kosovës, që mësë më mundu shfridzus me bo kërkesa si e kemi aktualisht. Unë besoj që një ozim administrativ do të ndryshojmë, do të qesmi krejt databazën atje. Nërse arsimi po do me nëzirë moshën mesatare, të një fshati, ose nivellin edukimit, apo migracionit, diçka, nga distanca, vetëm një akses që nevojitet, dhe më thonë elektronik që këthejet një kod, kështu po mendojmë, endë nuk jemi në atë fazë, endë se kemi kry krejtë rrisimin, edhe presim këto ditë, dhe më thonë, ta krym. Ata që së regjistruoni pret dënimi, keni thënë edhe në paraqitje tjetër që keni pasë në frontal, ata që nuk që refuzojnë? Po, në shumë shtetet dënimet janë edhe matë mda, edhe dikush ajo që nuk merë pjesë në regjistrim, nuk ka benefite nga shteti, që është normale. Sepse nëse ju një kryetari komunës, keni plan për me bo qerdë, po themi, apo numën arsimtarë me shpëndo, apo me lypë dhe shërbime tjetër nga nivelli qëndorë, se kryetari lypë bugjet, ju duhet t'i keni dënat të sakta. Nuk mundështi me lypë, po thonë, mjetë e shtesë, ku nuk ti dënat të sakta. Kjo është problemin, dhe me thonë, për implementimin e politika dhe shërbime, edhe nuk mërët një kryetar, po themi Prishtinën, katë për marmi. Nëse Prishtinë ata që jetojnë, shkojnë gjatë rejësimit, ka një piesë, po e vogël është, nuk është fluks. Jetojnë në Prishtinë që po rejësojnë në vendbanimet tjera. Po, nuk është numëri ma, po nuk është mirë. Nëse Prishtinëa nuk i ka dhanat, dhe me thonë, të sakta, sa fmi i ka, nuk mund me bo një planifikim për qerdhe. Mande qerdhe në vëjtën mësuset, kujdestarte, gjitha të dohon, gjithë qka është e bazume në numra. Ne përmendome që me pas saksi edhe besojmë dhe rritani se kem na një përvoj aty gjatë aty në statistikë,
Danat janë shumë ma kualitative se vitit 2011. Jo, mund që po flasë, po ishin edhe ndërkomtar, po. Se kam pas qase, do thonë, si e kontrollojmë na kualitetin e dana, edhe nga institucionet tjera, do thonë, është blersuan, do thonë, se i tjilë. A i registru te? Po, unë jëmë registruan, jëmë registruan mes të rrisimit, edhe nuk e bojnë atë madhë sa mu së merë registru si do thonë disa ditë, edhe normalisht, dhe me thonë, erë dhe kështë e lonat fletë paljosin, po, jëmë registru. A mund të thotë dikush, për shambull, unë nuk mdo shë më registru, po, së ardë kërkush? Nuk besoj që i ka drejtë, ashtë. Se, në rrjetet socialet, në kohën e sotme, dhe thonë, se cili ka qasje, nesra po pas nesë, prapë shkon një mesaj për mes telefonit, Arsim, një mesaj, ka shku njëherë, për mes valës, ipko se kina rekomandu, ipko është operator privat, po. Ka lip një kosta enorme, që nuk është mirë, për shfrytëzoj rasin edhe IPKOS, dhe më thënë t'i bajtirje, edhe IPKOS është dashme pranu, sepse është proces madhor, është komtar, nuk është i një institucion apo diçka. Një mesaj ata shfrytëzues që kanë në telefonin IPKO, ta kenë në telefon. Rritet sociale, konferencat, fushata, kena bo 2 vjetë fushat ne. Nëse py diken, a ka pas fushat, më thëtë jo, po kena qenë 186 takime jashtë Prishtinës. Po temë se kena lonë vendbanime që jënë të rëndësishme shkolla, ka pas fushat në për shkolla, ka pas konferenca, artiku i shkrimi. Tani, qytetarë nuk më thotë se këmë ditë, sepse kanë dëgju, mos do shtë atelizohen se ka shqiqu, po në rritës sociale ka mëjnë e po, një kojshi, një ofrë që është rrisimi. Ajo duhet pak vetë të interesohet. E thash, kontaktore registrusin komunën në fond ose kënë, nëse nuk jetë të hanën, dhe të prantën se e dim në një pjesë e madhe shtëpit banesat janë mbyllë, gjatë ditëve të punës, po ti mund në masurës 6. Unë për veti shpesh shkoj në ora 7 e gjithë në 8. Bjetëri së është registruse. Unë e u dishme tirë që jam të shtunë e një lirë, se punojnë registruse të atë shtunë dilë. Kështu dhe me thonë, qytetare nuk e ka atë luksin me thonë nesër... Nuk arsye me thonë që s'ka pas... Nesër nëse balafaqohet me sfida, me shërbime, aja duhet ta paguën atë, po themi këtë gjobën. 2.000 euro duhet jetë dharët me vënesë që nuk është mirë mandej, se nuk mi me hynë statistika, po hynë si rase, duhet të paguj edhe dëmë që nuk isha të pas dëshirë askush, edhe nga këmë ditë askush më dënu, por nëse ti je pa përgjeshën, më thonë, po kërkon shërbime, edhe nuk du me qenë në evidenca në regjistë, se këto janë pytje të thjeshtë, të thashë. Emri, bjemri, data lidhës, gjinia, mosha, edukimi, shkollimi, punësimi, papunësia, tarnat, kushtet e jetesë që në standart. Ishtë interesant, sepse jemi në fond, ma di kemi kaluar, plus e kini lidhë direkte me një televizion tjertë. Te ke punë e përkatsisë fetare dhe nacionale, kështu ishin... Etnisteti, po. Po, etnisteti, dëmonë, ishin, po, ki mundësi dhe... Ki drejtë, sepse në basë kushtetur, në një katë më duket është, Kosova, dëmonë, nuk është shtetë. Dhe me thonë religios, edhe nuk është e obligush me ti edhe me marat të pytje, po themi, me tërsnim me zonë. Edhe letë njëftime, apo kur shkoni ju për herpar kur registroni, nuk është përkatsia etnike religiose, nuk jemi shtetë, jemi laik. Registrusit dhëtë me ja parashtru pytjet, antarëve të këmisë familjare. Dhe nëse donë, mune... Edhe dhëtë mi tregu, doni më përgjit në këto pytje apo jo. Dhe me thonë, aty nuk ka gjobë, sepse është e lirë në basë legislacionit, por qytetarët inkurajon që të shqyqojnë si po i përletëson për shembo avniu danat në fushën për kase. Nëse une ndihem, po themi, jo fetar, është ajo rubrika dhe përthonë që tjetra apo nuk deklarohet fare, apo nëse jam katolik, islam, une du islam më paraqit, nëse jam. Po qytetarët se kanë mundësi me shqyqojnë në tablet, është tableti nuk është i vogël, po ndryshë ka qenë kure ka shkruen ama fletën të ashtishoj. Në ka mundësi e lëshën tabletin. Nesër më s'kjenë të lashti që më ka paraqit. Se këmë ditë. Se këmë ditë, vetë qytetarën të ashtishoj. Po edhe një mundësi është. Dume thonë, pasi ta pastrojmë në databazën, 6 mujë dhe i 9 mujë në merë, se cili qytetarë me letër një flimë në me personal, ka drejtë me pa vetën si është deklaruar. Shqy që kjo është një masë edhe për nëse të dekërë, po qytetarë e ka qatë drejtën më. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Po, falenderoj të juve, edhe dëgjues të juve.
Faleminderit pra edhe ju, shikues të nderuar, që qëndruat me emisionin frontal, këtu po japim fond për sot, duke lënë në shoqëritë emisione të tjera këtu në televizionin të shtatë.